Nësimi i lartë, Godinja direkte në fort me gjitha të. Dërhyn Kolici, e më pas brek, topin i fundit të Yll Hoxha. Ligë. Nësimi për para, qojmë Rasimir, Tolaj, Delius Dogan. Këtë vertikalizim nuk pati këtu pozitë jashtë loje. Njerë lindone Merlau, pasimi është i mirë për Korenicën, meriton Korenica, kërkon hapësirë. Meriton Korenica, goditja Bret Yzdogan. E kërkoj hapësirën, më pasaj arriti që gjuante, meriton Korenica, super pritjen nga Yzdogan. Dhe topit në mënyrë të rrezikshme mundësia për Ballkanin, Bret Yzdogan, super ndërhyrje e ti. Shohim edhe njëherë këtë kthim të topit prapa në mënyrë të gabuar, as pak egoist. Danfa, pasimi krejtësisht i gabuar, Nazmi Gripshi me këto goditje. Ja shportës Yzdogan përfundon topi. Edhe njerë përshojmë. Indon e Merlau, meriton Korenica. Meriton Korenica, e kryon hapsiren! E mirë këto e meriton Korenicës. Usimi fetojt! Êshtë edhe provoj direkt, do të zhvillohen me 17 prillë. Meriton Korenica, ja vjen kjo goditje dhe 0-1. Kalon e përsi Ballkani. Shohim momentin e aksionit. E fuqishme goditja Ismail Gecit, asistues meriton Korenica. E këto mbyll ndeshjen Alban Shala, 0-1 për Ballkanin.